Nis procesi i modernizimit të Universitetit Bujqësor të Tiranës me marrëveshjen e performancës që nënshkruhet sot mes Universitetit Boku të Vjenës. I pranishëm është edhe kryeministri Edi Rama i ndjekur. Nga dita e tij e themelimit, dhe për këtë unë dua që të falenderoj çdo person që bëri të mundur arritjen e kësaj dite. Të dashur koleg, fiks para 3 vitesh, në një takim të organizuar nga kryeministri i vendit, unë pata mundësin ose gjeta rastin të kërkoj diçka në lidhje me situatën e regjistrimeve të brezit të ri, të gjimnazistëve në universitete, por në përgjigje mora faktin që kryeministri tha jo, unë nuk jam dakord me këtë që ju sugjeroni, por ju duhet, jo vetëm ju, por çdo universitet duhet fokusohet tek ndërkombëtarizimi. Madje shkoj pak sa më tutje dhe tha Boku i Vjenës, madje shkoj pak më tutje dhe tha është një universitet i cili është i ngjashëm nga çfarë ofron në ofertën akademike me ju. Nuk e shpreh fare, nuk e hezitoj t'ju them që edhe më optimisti mund të besonte që kjo ishte vërtet, por në harkun kohor të një muaj, ne kryem vizitën e parë, që edhe Hubert u habit, pastaj kryem vizitën e dytë, pastaj fal bashkëpunimit me Evën, rektoreshën e re të Bokus, ne e vazhduam, kemi shkëmbyrë disa vizita, orë pune, 3 vjetë, në është dashur që të vim në këtë ditë. Sigurisht ardhe në këtë ditë nuk është rastësishme dhe meriton vërtet që të kemi disa falenderimet veçanta, për cilat unë dua t'ju them që jam vërtet i lumtur, sepse kur bëhet fjalë për një universitet i cili para 2 vitesh kremtoi 150 vjetorin e tij, një universitet me ato kapacitete, histori, rankim, projekte e tjera me radhë, besoj që sot është një ditë e pabesueshme për Universitetin Bujqësor që ne celebrojmë. Unë dua të falenderoj shumë zotin ambasador dhe në emër të tij qeverinë austriake, dy ministrat e arsimit dhe të bujqësisë, të cilët vërtet u treguan të gatshëm dhe bujar për të konkluduar këtë marrëveshje. Dua të falenderoj shumë ekipin e Bokus për besimin që na dha. Hubert, faleminderit shumë që na dëgjove. Pavarësisht që në takimet e para jam shumë i sigurt që ke qeshur, je habitur me ambicien tonë. Faleminderit për çdo orë pune të harxhuar deri më sot, për çdo mendim tëndin dhe mbi të gjitha për vizionin dhe mirësinë tuaj. Faleminderit Eva që na besove për të vazhduar punën që kishim nisur me ekipin tuaj dhe faleminderit që na hapë dhe na nxitë në rrugën e hartimit të projektit që sot jemi këtu për ta finalizuar. Falënderime çdo kolegu tjetër të Bokus. Faleminderit të dy zonjave të nderuara ministre, ministres arsimit, ministres bujqësisë, të gjithë ministrave të mëparshme të bujqësisë dhe të arsimit, stafeve të tyre për çdo mbështetje, për çdo takim, për çdo vizitë organizuar në Boku, pasi mbështetja dhe kontributi juaj vërtet ka qenë vërtet i shumë i rëndësishëm për ne. Mirë, ishim drejt për drejt pikërisht në marrëveshjen e Universitetit Bujqësor me Universitetin Boku të Vjenës për modernizimin e Universitetit Bujqësor të Tiranës.